Gjydit, pasi ka qëndruar në arrest shtëpie, ish-ministri i brendshëm Sajmir Tahiri do të paraqitet të martë në gjykatën e krimeve të rënda për verifikimin e masës së sigurisë dhe marrjen në pyetje. Seanca është caktuar në orën 11 të paraditës, ndërsa këtë herë ish-ministri do të duhet të shoqërohet nga efektivët e policisë, nga banesa e tij te kodra e diellit deri në sallën e gjyqit. Sajmir Tahiri akuzohet për trafik të narkotikëve në formën e grupit të strukturuar kriminal dhe korrupsion pasiv i funksionarëve të lartë shtetëror në kuadër të hetimeve për dosjen Abilaj. Prokuroria ka thënë se ka prova të reja nga letërporosit e Greqisë dhe Italisë, si dhe dëshmi të marra brenda jashtëvendit për ish-ministrin. Vendimi i gjykatës për masën arrest shtëpie u dha mesditën e së shtunës, pas kërkesës së dy prokurorëve të çështjes Dritan Prenqi dhe Vladimir Mara. Dy prokurorët drejtuan gjykatës me kërkesë për caktimin e masës arrest me burg, por gjykata, duke marrë parasysh të rrezikshmërinë e ulës shoqërore, vendosi arrest shtëpie. Avokati i Tahirit, Max Haxhia, por dhe prokurorët kanë paralajmëruar se do të apelojnë vendimin e gjykatës së shkallës së parë për krimet e rënda për masën e sigurisë ndaj ish-ministrit. Ndërkohë që zhvillimet e ditëve të fundit kanë vënë në lëvizje prokurorinë e krimeve të rënda, por dhe policinë e shtetit. Drejtuesja e re e krimeve të rënda ka zhvilluar mesditën e së hënës një takim me shefin e sektorit të hetimit organizuar në policinë e shtetit, Eduard Merkaj, i cili ka zgjatur mbi një orë.